Sipas të dhënave të Institutit të Shëndetit Publik, numri të infektuarve nga COVID-19 ka pësuar një ulje, por do jenë dy javët në vijim që do të jenë decizive për të parë se çfarë impakti kanë dhënë festat e fund vitit sa i përket grumbullimeve që ka patur nga qytetarët. Ndër të tjera, epidemiologët sqarojnë se ka një rënje të uljes së moshës së të infektuarve. Ka një aktivitet të shtuar në grup moshën e 25-30 vjeçarëve. Pas festave, për shkak të grumbullimeve që kanë qenë qoftë familjare, qoftë në ambjente të tjera, pritet një trend i lehtë në rritje. Kush janë ato grup moshat më të prekura nga COVID? Grup moshat më të prekura janë 25-50 vjeç dhe grup moshat mbi 65 vjeç. Numri pacientëve që kanë humbur jetën në spitalet COVID që nga fillimi i pandemisë deri më tani është rreth 1230. Fatkesisht në vendin ton ka patur humbje jete edhe në moshat e reja. Madje në disa raste nuk kanë patur as sëmundje bashkëshoqëruese. Mosha mesatare e viktimave është rreth 60 vjeç. Në rajonin si është kjo mesatare? Është pothuajse e njëjtë. Epidemiologu Artan Simaku shpreh se edhe pse vendi është në prag të nisjes së vaksinimit, masat nuk duhet të neglizhohen. Ndërkohë që një gjë pozitive është se mbajtja e maskës ka penguar qarkullimin e gripit stinor. Deri tani këto mosat që janë testuar nuk kanë rezultuar, nuk është evidentuar qarkullimi i gripit. Edhe mbajtja e maskave dhe respektimi e frenojnë transmetueshmërinë dhe përhapjen. Nga fillimi i pandemisë deri më tani në vendin ton janë infektuar rreth 62.000 persona.